Mbrëmje të nderuar miq të televizionit shqiptar, ku takohemi si çdo fundjavë të dielën në mbrëmje në rubrikën sportive. Unë ju ftoj edhe sonte të qëndroni në shoqërinë tonë sepse do të diskutojmë për javën e 33 të kampionatit, për kryesimin e Skënderbeut, për Kuksin që tashmë është në drejtimin e një trajneri të ri, po sigurisht edhe për derbin e shumë pritur Partizani Tirana, i cili nesër në orën 20:45 minuta do të transmetohet nga Radio Televizioni Shqiptar. Por ndërkohë do të kemi një intervistë ekskluzive edhe me presidentin e Federatës Kosovare të futbolit, zotin Fadil Vokri, ndërkohë që do të flasim edhe për fillimin e punimeve në stadiumin Loro Boriçi. Do të jetë një mbrëmje speciale me të ftuar special, jo vetëm këtu në studion në Tiranë, por edhe në studion tonë në Korçë. Ndërkohë un pa umbërko i prezantoj ata duke filluar me Edmond Gëzdari. Me mbrëma, mirë se erdhët. Sa afër titullit është Skënderbeu, Gëzdari? Normal, prit pasaj të shikojmë, vendos shumë nesër e ditës nesërme. Por megjithatë un them që është një hap për para gjithve, kështu që duhet varet shumë nga Tirana. Qose se dhe për herë të parë për shembull është në dorë Tiranës. Edhe të Skënderbeut. Ën sigurisht ndeshja atyre, Tirana duhet bëj gjithë to fitoret për dhe për i bëri fitore e fiton kampionatin. Kështu që unë mendoj që është edhe afër edhe larg. Është një impreza imposible që thon ato gati. Ok. Mi mbrëma shkëlqim Muçen. Si që do gjua, tashmë kanë filluar punimet në stadiumin Loro Boriçi. Pra do të kemi një tjetër impiant modern përveç Elbasan Arenas. Është lajmë i mirë për futbolin shqiptar, besoj. Naturisht, lajmë i mirë. Infrastruktura është shumë e rëndësishme në futbol, sepse ajo si edhe njerëzit në stadiume, bën, krijon ambiente më atraktive për njerëzit, për të shkuar, krijon më shumë të ardhura për klubin. Ajo që do të mbajë 17,000 tifoz, kaq është kapaciteti. Krijon më shumë të ardhura dhe natyrisht pastaj jemi më dinjitozë në sytë të botës sepse dy stadiumet tona ashtu, shikosh ato që kanë mbetur që me kohën, prandaj këto iniciativa janë shumë të mira, biles shpresojmë tani që edhe me këtë me rritjen e fondeve që do kemi të pushtetit vendore, shpresojmë që të gjithë të hedhin sytë edhe nga sporti, domethënë bashkit, të hedhin sytë edhe nga sporti dhe stadiumet nuk është se duan investime shumë të mëdha. Thjesht duan mendje dhe duan edhe dëshirë për të bërë pak atraktive, nuk po themi të bërë stadiume. Mirë, do të kemi mundësi të flasim dhe më tej. Ndërkohë ne do të diskutojmë sot edhe për derbin dhe nuk mund të mungonte një nga ikonat e ekipit të Partizanit, Ylli Sheu. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Përpos ndeshjes së nesërme, çfarë sezoni ka bërë Partizani sipas jush? Ka bërë një sezon disi nuk mund të themi as shumë të bukur as shumë të keq. Me ulje dhe ngritje. Me ulje dhe ngritje gjithkohës. Në një farë pjesë ka qenë standard, por ka gabuar shumë ekipet e vogla, mund të them më shumë. Edhe me këto ekipet e mëdha ka bërë dy humbje që nuk i falen një ekipi që rezultat thellë, dy tre humbje që nuk i falen një ekipi që pretendon të dalë kampion. Ok. Mirë, ne do ta shohim sot derbin me sytë e sulmuesve, sepse nga ikonat e bardhë bluve kemi zgjedhur Indrit Fortuzin. Mirë se erdhe. Atëherë ne do të kemi mundësi edhe më pas të shohim në një kronikë se si ai gjeje Chelsea në portën e Partizanit. Megjithatë nesër kush mendon se do ta bëj Fortuzin nga ekipi i Tiranës? Do kisha dëshirë që Tirana vetëm shënonte dhe të fitonte, po se kush e bënte golin, akoma nuk e ka bërë te portieri, vetëm thjesht fitonte. Vetëm se vetë gol. Do kisha dëshirë që të fitonte të mund. Kishte ka momenti për të hakmar. Për të hakmar. Kjo është fjala e dur. Mirë. Ndërkohë Kuksi është kthyer tek fitoria në ndërtimin e trajnerit të ri, nuk ka hequr dorë nga trofet sepse është në finale të kupës së bashku me Laçin. Me ne sonte në studio është Ylli Shameti. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Çfarë ndryshoi në ndeshjen me Apollonin, sidomos pjesën e dytë? Duke parë ndeshjen që do lozni me një ekip si Apollonia që kishte ardhur minimumi për të marrë një pikë, sepse janë ekipe që luftojnë për mbijetese dhe përballja me to është çike vështirë. Po them se një shprehje të trajnerit kur erdhi në dhomat e zhveshjes tha thjesht që duhet të rrim të qetë se goli do vi thjesht të përsëritim pjesën e parë. Besoj ajo ashtu ndodhi. Ashtu ndodhi, vërtet. Mirë, mik i mbrëmjes së sotme është edhe zëri i komentit në televizionin shqiptar, Kosta Grillo. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Si e pret derbi me nesër? Si do të jetë sipas teje? Unë jam në shtëpinë time. Më quaj mik. Jo, mik i mbrëmjes së sotme. Jo i televizionit. Po, normal. Natyrisht që
derbi Tirana-Partizani, që ku kemi qenë moshën, qenë moshët e të vogël, ku kemi qenë atere, me atë jetonim edhe ne, në këtu se të mos tu në Tiran. Po mendoj që është një derbi që tashmi ka kaluar gjitha për masat, sepse do ndiqet edhe në gjithë teritorin e Republikës Shqipërisë edhe më gjerë, kështu që mendoj që do tjetë besoj edhe ora, 22:45 është një orë, që do të cili besoj diçka ndryshe. Tjetër atmosferë. Tjetër atmosferë, por edhe Champions League. Një do të quajmë Champions League, por është janë dy skuadra gjigante, dy skuadra të mëdha dhe padyshim që për më tepër që është vërtet shumë i rëndësishëm ky derbi. Takimi është shumë i rëndësishëm. E këtij sezoni. Rëndësishëm. Mirë, nuk kemi varuar me prezantimet sepse në studion ton në Korçë na pret kolegu Romeo Xhinxhifi, i cili ka një të ftuar special që do të flasë jo vetëm për Skënderbeun, por edhe për derbin e nesër. Mirëmbrëma Romeo. Mirëmbrëma dhe përshëndetje nga Korça. Siç e thatë edhe ju, në studion qendrore keni ikona të sulmit, por unë kam një veçantë, ikonë të portës. Të portës korçare dhe shqiptare, Jani Kaçin, i cili është së bashku me mua. Kaçi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe ju aty në studio. Kaçi, duke sikur ke munguar shumë në televizionin shqiptar, jeni rikthyer edhe ju. Ka munguar rreth 5 vjet. Dhe është e bukur që vi mbas 5 vjetëve për të folur për futbollin e Soçit. Gjetët momenti kur Skënderbeu ka tre kampion, ky është drejt titullit të 5-të. Duke sikur dhe ju po plotësoni një ëndër që kishit për të Skënderbeu kampion ose edhe për ju vetë si kampion. Më vjen mirë që skuadra e Skënderbeut do të shpallet për herë të 5-të kampion, e them për herë të 5-të sepse Skënderbeu është më afër se skuadrat e tjera. Unë kam pasur kritika ndaj skuadrës Skënderbeut, sepse Skënderbeu me skuadrat të dobta toleron, kurse me skuadrat të ashtuquaj do e të forta, tregon vlerat e saj pozitive. Kështu mund e them më konkretisht ndaj Kukësit edhe ndaj Partizanit, ku fitoj shumë letë në Kukës, akoma më letë me Partizanit duke shënuar edhe 5 gola. I uroj Skënderbeut që të jetë kampion. E mos bëj tolerime këto ndeshjet e fundit. Kam përshtime që nuk do të ketë tolerime nëse do të marrë titullin e 5 kampion. Unë ju përshëndes për momentin dhe do të jemi përsëri së bashku në vazhdim të mbrëmjes. Ndërkohë, unë do t'ju njoh shpejt e shpejt me shifrat e javës 33, Laçi Flamurtari 2-1, Elbasani Vllaznia 1-1, Kuksi Apollonia 2-1, Skënderbeu Teuta 4-2. Ndërkohë që nesër në orën 20:45 minuta do të ndiqni derbin Partizani Tirana. Renditja është kjo: Skënderbeu 72 pikë, Tirana 66 pikë me një ndeshje më pak, Kuksi 66, Partizani 63 me një ndeshje më pak, Laçi 60, Flamurtari 38, Vllaznia 35, Teuta 26, Apollonia 22 dhe Elbasani 14 pikë. Mirë, do ta nisim me dy kronikat e para. Skënderbeu ka bërë detyrën në shtëpi, ndërkohë që Kuksi është rikthyer tek fitoria me nën drejtimin e trajnerit të ri. Do ndjekim kronikat e Dëfrimet Asani dhe Enos Karçës dhe kthehemi përsëri në studio. Skënderbeu tashmë ka zgjatur duart më shumë drejt titullit, duke e kthyer në parat golash ndeshjen e radhës me Teutën, e cila ka përfituar nga humbja rivales direkte Apollonia e Fierit. 6 gola ka prodhuar ky takim, 4 prej të cilëve kanë qenë pronë ekipit kryesues. Njeriu që mendon të tundë rrjetën e parë është Latifi, që pas një presioni që në minutat e para të korçave, duket se bën zgjidhjen ideale me autorsinë e tij. Në të 33-ën ai mbyllë përsinë e rasteve dhe ka tundur rrjetën e Rizvanit, tashmë me entuziazmin e një goli të vonuar, 1-0. Por një festë e tillë prishet përkohësisht në fundin e së parës, kur Kotobelli eri hap sërish ndeshjen pas një barazimi të papritur. 1-1 dhe skuadrat shkojnë në dhomat e zhveshjes pa fitues. Pjesa e dytë niset zjarr dhe e shpejt dhe janë vendasit që ashtu si shprita i zbulojnë golin tjetër. Berisha jep një top të sakt për Martins, që shion gol me firmën e Korçës. 2-1 dhe korçaret marrin zemër. Tashmë protagonist bëhet Berisha, që sjell në jetë golin e tretë. Një gol që duket se mbyll gjithçka, por miqt me anë të përposhit, 2 minuta më pas duan të lëkundin pozitat e kampionëve në fuqi dhe sulmuesi Dursak pasi u vidhet të vendbrojtësve veç pas Vangjelit, qetësisht e dërgon topin në rjet, 3-2. Por kjo mbrëmje ka vetëm një emër, atë të Skënderbeut, që ja del mban edhe me Sefën futur në pjesën e dytë.
7 lart i Rushnjarë që luan për Skënderbeun, pas një krosimi të bukur të shkëmbit, sa i ka prekur topin për t'i dhënë adresën e duhur. Është minuta e 75 dhe Skënderbeu s'ka nevojë për minuta të tjera loje, sepse kaq i mjafton. Një fitore e bukur, e duhur në kohën dhe në vendin e duhur, por që natyrisht java që vjen është finalja e vërtetë e Korçave përballë Tiranës, aty ku ndahet shapi nga sheqeri. Kuksi rinis ndjekjen e kreut pas goditjes së fortë që mori nga Skënderbeu një javë më parë. Debutim pozitiv për Miodrag Radanović, 2-1 për balla Polonisa dhe pse me shumë vështirësi që vetëm konfirmon faktin se blut nuk pokalojnë momentin e tyre më të mirë. Tekniku ndryshon taktikisht skuadrën me spostimin për para të Zeqirit në bështetje të Page, tërsa ruan ekulibrat në pjesën tjetër. Apolonia kërkon të përsëri surprizën që ndoshta peshon më shumë se të gjitha në pikat e munguara për kuksianët. Dhe me asgjë për të humbur, formacioni i Mergjyshit bëhet i rrezikshëm me Ribaj në kundërsulm, ndërsa nuk gabon asgjë prapa duke u vendosur mirë. Probleme për Kuksin që nuk arrin të shprehet, Zeqiri ka mundësinë më të mirë pas 30 minutash lojë në sugjerimin e Hoxhës, por konkluzioni i Vlenjatit bllokohet nga Miço. Ky është edhe momenti vetëm i 45 minutave të para që vihet në provë portieri i Apolonisë, indimuar nga një mbrojtje tepër e kujdesshme, që ka arritur të mbajë larg kontaktit me topin, goleshënuesin më të mirë të kampionatit Pero Page. Por Kuksi që del nga dhomat e zhveshjes ka një marsh më shumë, ndërsa Apolonia duket më e friksuar. Kombinimi i Lushtaku Page 3 minuta pas rifillimit është sinjali paralajmërues për Firakët. Mbi travers goditja e kroatit, ndërsa Radanović forcon lojën në krah me Pite Hysën për Hoxhën që nuk e pret mirë zëvendësimin dhe Lushtakun. Duket lëvizje e gjetur dhe në të 64-ën vjen avantazhi për Kuksin. Miço dhe Nako përplasen duke lënë topin për Page. Kroati nuk feston dot golin e 26 sepse ndërhyn Atanda, që natyrisht nuk mund bëj dot asgjë ndaj Zeqirit, që favorizohet nga situata dhe shënon golin e parë. Dëshpërohet Mergjyshi, por edhe lojtarët në fush që tashmë i lejojnë shumë hapësira bluve. Provon Page të përmirësojë shifrat, por Miço devion në kënd në të 70-ën. E megjithatë Kuksi mbetet përpara dhe siguron rezultatin 12 minuta nga fundi, kur Hysa, i shërbyer nga Zeqiri, thyen portierin me një diagonale të saktë. Gol mjaft i rëndësishëm edhe për vetë sulmuesin që po rigjen formën më të mirë, duke u bërë një alternativë kryesore në këtë fund kampionati. Zgjohet vonë, shumë vonë Apolonia për të shpresuar në rezultat pozitiv, mundet vetëm të ngushtoj diferencën fund takimit Ribaj me një goditje dënimi perfekte që lë të palëvizur stazhillën. Nuk ishte Kuksi sigurisht transferta nga kuprisë të merrte pikë Apolonia, që duket se mbjetesën do ta luajë në javën e 35 në sfidën direkt me Teutën. Ka detyrën të fitojë të gjitha takimet e mbetura Kuksi, nuk bëhet më fjalë vetëm për titullin, sepse në lojë është edhe prezenca në Kupat e Evropës, gjë që për Blut është sa afër, aq edhe larg. Mirë, jemi kthyer përsëri në studio, por me që do të fillojmë të flasim për Skënderbeun, do doja të bënim një tjetër lidhje me studion ton në Korç, me kolegun Romeo Xhinxhifi dhe me zotin Jani Kaçi. Atë Romeo, fillimisht kanë filluar të vinë tifozët në Korç edhe për ndeshjet e ashtu quajtura të lehta apo jo? E duket se të bukurën e pëlqejnë të gjithë dhe të gjithë kërkojnë të shikojnë Skënderbeun, nuk duan të humbasin në këtë rast të madje. Do thosha që në këto javë të fundit ka shumë tifoz që vinë edhe nga Greqia ose në çdo mundësi që do t'u jepet, duan të shikojnë ekipin e Skënderbeut. Nuk ka ndeshje të lehta dhe ndeshje të vështira. Duke se të gjitha janë të vështira dhe këtë ka pasur parasysh mjaft mirë edhe trajneri Josa kur ka deklaruar para fillimit të takimi disa ditë që është takimi i vështirë ky ndaj Teutës, ashtu siç është ndaj Partizanit, ashtu siç është ndaj Kuksit ose ndaj Tiranës. Pra duke se vlerësimi është maksimal. Dhe në i farmase dhe vetë ora e përshtatshme, koha e ngrohtë që ka filluar këto kohë në Korçë, do thosha që t'jep mundësinë të shijosh një ndeshje me të vërtetë mjaft të bukur. Kjo ka sjellë që edhe tifozët duke se janë akoma të urritur, uqit e dëborës akoma nuk janë ngopur. Po ndjej pranverën uqirit. E ndjej, po përsëri janë të tarpedimri, kështu që janë të urritur. Mirë. Po, zoti Kaçi, si e pak të ndeshje? E, duhet tema të që thashe pak më përpara. Si fillim loja Skënderbeu të lirojë ndaj Teutës, por më pas kuptoj që s'duhet të ndodhte ashtu dhe e mposhti skuadrën e Teutës në të gjitha drejtimet duke shënuar 4 gola, por duke dhënë edhe spektakël. Spektakël në fushë, spektakël edhe në publik. Gjë e cila është bërë e zakonshme në qytetin e Korçës, pasi korçarët e kanë dashuruar dhe tani e dashurojnë akoma tepër për futbollin, për vetë nivelin që po tregon dhe vendin që zotron. Mirë, Romeo, nuk e di nëse po pa tjetër. Jani,
ajo atë bluzën e kemë numër 20 mbrapa? Ti e di që numri 20 nuk e heq, edhe derën e shtëpis me numri 20 e kam. Zoti Kaçi, kur thoni tolerim, do me thënë toleroj, e keni fjallin që e mori leht, apo jo? Po, po, pikërisht, e mërë leht. Mirë, po, mentaliteti i kampionit nuk ta lejon këtë? Kemi qenë të gjithë futbolistë dhe edhe shokët e mi që ndodhen atje në studio, kur kanë qenë ndeshjet e lehta e nënvlefsonin, nuk e para pregatiti vete për para takimit. Dhe detyrimisht reflektohesh e minutat e para të ndeshjes. Por, kur e kemi vlerësuar ndeshjen, aq më tepër vlerësohesh e ndeshjet serioze. Të nivelit, atëre, skuadra paraqitesh e si në minutën e parë, ashtu dhe në minutën 90 duke mos toleruar. Dhe kjo ishte gjëja më e bukur, po gjithmonë ta dikton kundërshtari fort, një kundërshtar i dobët. Teuta në fakt është një, ka qenë një kundërshtari fort për Skënderbeun në këtë sezon. Do të referoheshit pak edhe ndeshjes me Apollonin, zoti Kaçi. Po, që rezultoj pak e vështirë për të marrë 3 pikë. Pikërisht, edhe kritikat e mia në disa media të shkruara këto kanë qenë që Skënderbeu ka toleruar, prandaj nuk ka dhënë atë më të mirën e mundshme. Kurse në ndeshjet kryesore Skënderbeu nuk toleron dhe gjithë skuadrat si Kuksi, ato që pretendoi për kampionatin i ka rahu lehtësisht. Pavarësisht se atje në studio ndodhen lojtarë të Tiranës të nderuar të respektuar, por them që në ndeshjen e radhës Skënderbeu edhe me Tiranën ka bërë një paraqitje dhe me rezultat shumë pozitiv. Mirë, është bukur të jesh optimist, unë do ju përshëndes. Jo, Jani nuk e ka informacionin tamam, sepse me Kuksin nuk i keni raportet, nuk i ka raportet më të mira Korça, përveç se kupën dhe në kampionat, edhe në kampionat. Pra, kështu që nuk është se ka po diferencën me këtë, po kështu dhe me Tiranën, vetëm me Partizanin ka pas diferencë. Ati e kur i duhe me Kuksin e mori, e tu i duhe me Kuksin, atër e nejë. Ja, pra, po dhe Kuksin shkoja mori kupën atje, apo jo. Mirë, do të kemi mundësi të lidhemi për sërime. Po, flasim për kampionatin, nuk për flasim për kupën. Po dhe kampionati nuk i keni pikët e plota me Kuksin. Apo ja? Si do qofte... Mirë, Skënderbeu... Të ka marë barazimin... Eshte motivuar për marë kampionatin. Ti nuk e di e di, për para të sakosht të mori barazimin brënë dhe në korqë. Gjise si Skënderbeu fitoj ndeshe që ishte më rëndësishme, që vlenë dhe më shumë. Një ndeshe që... Dakor, dakor. Si Tiranëm edhe tre ndeshe i farë. Unë nuk e që asë i presë e vlerës së Skënderbeu. Ka fituar dhe ndeshe Sigurisht, ka dhe të papritura, dhe kjo që ishte një papritur në kupën e Republikës. Mirë, ne do të kemi mundësi të lidhemi përsëri me ju, do të vazhdojmë të diskutojmë me zotin Jani Kaçi dhe me kolegun Romeo Xhinxhivi, por le të diskutojmë edhe në studio për Skënderbeun. Atëre, Gëzdari, parazimi i Teutës në fundin e pjesës së parë duket sikur do t'i fuste në vështirësi, në presion, por në fakt nuk ndodhi kështu. Ajo është me dotë. Unë isha i sigurt që kishte asnjë shans që Teuta ti fuste në gjem kom Skënderbeut. Unë bëj dakord me Janin që Skënderbeu mbase duke ditë gjendjen e Teutës, gjendjen e para një gjendjen të skuadrës, pastaj edhe frikën e klasifikimit, dihesh që ajo punë do aty do të shkonte. Por ato mbase vonun nganjëherë për ta marru punën me 3-4 gole shpejtë dhe ta marrojshë. Por e rëndësishme është që Skënderbeu asë nuk e vurin në diskutim. Dhe të gjitha këto skuadrë... Nuk e vurin në diskutim asë kur ishte 1-1, asë kur ishte 3-2? Asë pak. Unë pash, nuk pash që asë njërë të nëzitohen, asë njërë të nervozohen. Pra skuadrë ishte i qetë, luante, edhe e dini që goli dhe dali, dhe realisht ishte ashtu. Dhe Teuta me fragmente, goli pari Teutës ishte autogol, një formë autogoli, dhe goli dyti Teutës ishte i mrekullueshëm. Një goli i mrekullueshëm, por ishte vetëm goli i Peposhit që dhaj gjëtë bukur këtë Teuta, kurse Skënderbeu nuk e diskutoj fare e ndeshë. Mirë, mund që a kemi diskutuar është do jafë që tek Skënderbeu ka element vërtet shumë cilësor, shumë të mirë në gjdo repart. Po duket si kur Berisha po bënë diferencen këto javët e fundit. E kam thënë që në fidim kur Skënderbeu kishte e oshiliacione, kam thënë që letarat që kanë artë Skënderbeu, grupi që është ndërtuar,
do kohën e vetë për të harmonizuar më mirë. Dhe ata lojtarë që kanë ardhur, që kanë janë marrë të vit, sidomos Sulmuesi, sepse Sulmi ndryshoi, tregoi që skuadra u kolaborua mirë, u harmonizua mirë në pjesën më të rëndësishme të sezonit, pjesën e fundit, domthonë mas shkurtit të këtij. Edhe lojtarët Sulmuesi Latifi apo apo këy braziliani apo lojtari Martins, lojtari Maqedonas. Stojkov. Atë gjithë e rritën nivelin në fund kur sezoni ishte më rëndësishëm dhe thash, kjo ka të bëjë edhe me atë me harmonizimin e grupit që do koneve dhe tani ata kanë shumë të lehtë luajn me njëri tjetrin dhe tham pasaj që kanë edhe sof në kampionit, kanë lojtarë që durojnë presionin dhe në momentet e fundit të kampionatit din ta manaxhojnë mirë situatën. Kanë një ndeshje shumë të rëndësishme me Tiranën, nëse Tirana do fitojë me Partizanin, është një ndeshje finale, mendoj. Mirë, Ylli e tha edhe Jani Kaçi pak më parë që Skënderbeu duron spektakël, por ka dhuruar spektakël dhe me gola, sepse ka shënuar 54 gola në 33 javë kampionat. Ka shënuar më shumë se çdo ekip tjetër. Skënderbeu dhe në përbërjen e saj ka lojtar shumë mirë. Është një ekip që vazhdon rregullisht fitoj kampionatin këto vitet e fundit, kanë besim në vetvete, kështu që nuk është çudit pritet edhe rezultatet mira me. Mirë, rezultatet mund të jenë pozitive. Domethënë dhe me gola ose me spektakël. Shikoj Skënderbeu ka arrit 100 minutën, domethënë në këtë moment, nga mbas neshjes me Durrësin, ka arrit atë kushtin që kam thënë unë që për të dalë kampion duhet që të marrësh më shumë se sa 2 pikë në çdo ndeshje, të bini një mesatare. Pra 72 pikë dhe 36 neshje për 2-72. Pra e ka kapat nga 2 pikëshin. A do kuotën që tash do të shikojmë, a do të arrijnë skuadrat e tjera që 72-shi? Un kam përshtypjen që mbi 3 skuadra do hyjnë, do jenë mbi 70 pikë. Mirë, Fortuzi, nga këto dy ekipe, pra nga Tirana dhe nga Skënderbeu që e ka në dorë vetë titullin kampion. Si pasur, kush e meriton më shumë titullin? Pa, do të thoshe që vetë renditja tregon që Skënderbeu ka bërë një kampionat shumë të mirë. Bashkohen me atë mendimin e profesor Çimit që ka treguar një formë shumë të mirë pjesën e fundit të kampionatit. Dhe ajo që është më dominuesi ndaj ekipeve të tjera, ndeshjet kryesore, ndeshjet me rivalet direkte, ka treguar forcën e vetë. Pra fitojnë Kukës, ka fituar me Partizanin, ka dhe një ndeshje me Tiranën. Mendoj edhe dëshira ime do të kisha, do ishte dëshira shumë e madhe që Korça mos shpallë kampion ditën e nesërme, por ta lej për javës tjetër, domethënë ta në një ballafaqim direkte, sepse mbase ballafaqohen të dy skuadrat në finale. Gjithsesi matematikisht nuk shpallet edhe nesër, Jo, do të thosha që nëse Tirana nuk afrohet, është domethënë çdo gjë pastaj varet që vetëm kombinim matematikore, por kurse nëse do të luhet për vendin e 2, 3, 4, sepse i pari un mendoj që nëse Tirana nesër nuk fiton, domethënë që për mua Korça ka shpallur matematikisht pavarësisht se me laps mund të jetë. Ka dalë kampion. Ka dalë kampion. Por dëshira do të ishte e madhe që të kishte një ballafaqim direkte dhe të shihshim një ndeshje spektakël javës tjetër. Megjithatë kemi ndeshje në nesër me spektakël. Nesër një herë për të shijuar e më pas javën e ardhshme Skënderbeun dhe Tiranën. Mirë, Shameti të ka mbetur peng që nuk luajte dot asnjë minutë kundër Korçarëve? Po normale, e pa diskutueshëm çdo lojtar mezi i petë ndeshje, gjithsesi është zgjedhje trajnerit. A i ka menduar shu dhe mori pasojat, shu që ne lojtarët djetë duhet japim maksimumi sa do gjithë lozim edhe të japim kontributin tonë si në humbjen, fitorin, barazin, nuk ka rëndësi. Kam betur në një farë mënyrë edhe peng se vërteta i zotria i dashur ne e njofim shumë që është një nga personajët një më të njohur të futbolit shqiptarë, tha që fitoret e Skënderbeut kanë qenë të lehta me Kuksin, po s'kanë qenë kështu. A se mendonte njëri që do fitonte Skënderbeu në atë lloj mënyre në Kukës. Gjithsesi ne lehtësuam pak më shumë fitoren natyre, duke dalë me karton të kuq. Duke lozë me 10 lojtar. Po gjithsesi në përballje direkte nuk është se kanë qenë ai të lehta sa që i tha zotria më përpara. Mirë. Kosa ndërkohë nga stadiumi i Korçës është bukur edhe të transmetosh ndeshjen, ë?
Shka, pa dushim, Skënderbeu... Ka atmosferë, ka qytetari... Pa dushim, Korça nuk diskutohet, është një nga qytetet më të dashura, më mikpritse, më... do thoja... Edhe unë veçanërisht e kam pik dobe, do thoja, Korçën, në gjithë qytetet e tjera, sepse është një qytet që rrezaton edhe kulturë, rrezaton jo vetëm në shkallët e stadiumit, por edhe aty ku transmetohet, por edhe jashtë, në gjithë ambientet korçare. Korça, gjithë njerëzit e kanë, do thoja, edhe fundjavën ka shumë njerëz nga Tirana, do banor Tirana që shkojnë në Korçë për të kaluar fundjavën. Gjithsesi, do them që ky Skënderbeu pa hequr asnjë presi nga presim, ka filluar që përpara disa vitesh këtë derisa të vinte deri këtu. Domethënë nuk është Skënderbeu i këtij viti, vetëm i këtij sezoni. Pra ka një të kaluar, domethënë gjatë gjithë dyre viteve, gjatë gjithë dyre sezoneve, është ndërtuar dhe është rritur pak nga pak, duke vënë nga një, do thoja nga një gur në këtë Skënderbeu edhe trajnerët e mëparshëm. Ka filluar me profesor Çimin, më pas ka qenë në Duro, pastaj erdhi një trajner i huaj e çek në Mosgaboj dhe pastaj Mireli është padyshim njeriu që i ka dhënë atë penelin, i ka dhënë atë penelatën e bukur dhe ka bërë këtë Skënderbeu që unë them që është një hap, jo një hap përpara, por është një hap larg finishit, shumë mendoj. Vetëm një hap larg finishit, them që duhet. Le të shkojmë edhe një herë në Korçë për të biseduar me zotin Jani Kaçi. E kemi në këto moment? Po. Atëre, zoti Kaçi, fillimisht ke ndonjë replik në thonjza nga ato që u tha në studio? Jo, unë s'kam asnjë lloj replike, përkundrazi më bëhet qefi që gjithë zotrinë që janë aty flasin me respekt edhe për Korçën, po edhe për skuadrën e Korçës. Dhe është e vërtet, Korçës i ka munguar ajo bukuria sportive e cila ka ardhur në këto 5 vitet e fundit. Korça ka qenë qytet shumë i bukur, është shumë i bukur, por në vide i ka munguar një skuadër, ashtu si që tha dhe komentatori Grillo, që në Korçë ditëve të shtuna dhe të djela vinë edhe nga qytetet e tjera të Shqipërisë, ku mbi të gjitha bukurinë natyrore të qytetit, gëzojnë edhe skuadrën e futbollit të këtij qyteti. Mirë, mos ndjeni pak sa xheloz ju futbollistët e brezit tuaj për këtë e themi periudhë të artë që po kalon Skënderbeu, ka fituar 4 tituj kampion në rresht dhe pret të pestin. Nuk besoj se ne jemi kaq naivë që të bëhemi xheloz që Skënderbeu del kampion. Ne na bëhet qefi që skuadra e Skënderbeut del kampion, jo të për 5-ën herë, po edhe për 15-ën herë, ashtu siç ka dalë Tirana dhe Partizani, Dinamo e tjera. Kështu që është një knajsi. Mirë, me që nga cmoj... A ti bëj një pytje, Romeo, për më shumë për humor. Tu më fatikisht në panel, jemi kemi qenë të tre trajnerë në Korçë, edhe të gjithë kemi kalu mirë, dhe është me vërtet një qytet, pa dashur të bëj komplimente, është me vërtet një qytet shumë i bukur. Por, në bënde për shtypje, kër isha në Korçë, të gjithë opinioni fliste që dy gjëra nuk bëhen në Korçë, është rrushi dhe futbolli. Po tash çfarë mund thoni? Tash që keni bërë futbollin, do bëni edhe rrushin. Ka qenë që keni ndonjë përgjigje për këtë? Korça në vite ka qenë nga skuadrat ku ka rilindur futbolli, është i vitit 1909. Ka dalë kampion në vitin 32-33, dhe e Cvorinë për vite me radhe ka pasur shumë të mirë. Ashtu si që ka pasur edhe vite të këqia, dhe kjo fjale ose ky proverb ka dalë në ditët e këqia të skuadrës futbolit. Jo se e imbulon të gjithë karjera sportive të këqi qytetit. Me gjitha u duhet qëtojnë të diçka, miku im Janisht dhe miku im, por Skënderbeu, atëherë kur luan të edhe vetë profesor Jani, unë kur e mbaj mend, ishte në krye të kampionatit dhe është bërë një lloj padrejtësie atëherë me Dinamon, kur u shtua dhe një fazë e tretë. E kupton, ishte me dy faza kampionati, Skënderbeu duhet ta merrte kampionatin, sepse ishte një skuadër me të vërtet shumë e mirë. Po, përmendur në rubrikë që është në mes të kampionatit. Po, ka qenë skuadër. Po, ka qenë skuadër jashtëzakonisht e mirë. Domethënë periudha kur ka luajtur Kaçi dhe ka qenë xhambazi
dhe shumë letar tjerë. Po, ka gjithë vitin 76, 77. Vitin 76. Kështu që aji kampionat, mendoj që është bërë pa drejtësi Skënderbeu, do më dhënë, që atë kohë, Skënderbeu ka qenë, një trofe më shumë. Sodhi një mentalitet të ri, unë e mbaj mend, u kujtua dhe numri 20 që tha... Po, në fakt duhet ta pyesja, sepse ndërkohë po shohim edhe ja ta shpjegoj, pak edhe pastaj ta Editi përgjigje. Kur erdhi Skënderbeu, atëre në ai ekip i famshëm, erdhi me uniforma të reja me ca fanela të bukura, edhe profesor Jani kishte mbrapa numër 20, nuk ishin parë numër 20 te portierët, ishin parë numër 1. Zakonisht, domethënë, sollën edhe një mentalitet, një lloj modernizimi, mbase duke u huazuar pak edhe nga jashtë, mendoj, por ishte Skënderbeu që solli në Shqipëri për herë parë edhe veshët. Ja ta presim pak, se ndërkohë kemi parë edhe shumë foto nga jeta juaj, karriera juaj futbollistike. Pse numri 20? Pse e kishe kaq të rëndësishëm numri 20 që nuk hoqe dorë? Unë ju përkisja viteve 2000, prandaj e bëj numri 20 që në dërkohë. Edhe të mbathur atë poshtë, gjata. E, po 20 është... Edhe 2000 me 3-at, e? Po sigurisht. Mirë. Edhe të mbathur atë deri të gjata, i kishte deri këtu ke gjuri, që deri në atë kohë nuk kishim... Ishim moderne në atë kohë. Shumë moderne, s'kishte në atë kohë të tila... Mirë, nuk është di që vinë gjyra të reja nga Korça. Korça i soli. Nuk është parisi dobi. Jo, Korça i soli. Gjithmonë. Mirë, Zoti Kaqi, ju jeni edhe trajner me moshat në Korçë. Si ishin i të ardhën e Skënderbeu tek talentet e reja? Skënderbeu të ri. Si duket me talentet Skënderbeu? Si do tjetë e ardhën e Skënderbeu? E ja, këtu kam disa vredion që vërtet e kemi skuadrën e parë kampione dhe kështu e dëshirojmë, por ajo skuadra kampione Skënderbeu nuk i jetë sytë poshtë. Dhe në qofë se do të ndodhë ndonjë e papritur, Skënderbeu do të mbetet pa kur falë lojtarit. Pra me ike në presidenti Taka, ju mendoni që do të ndodhë Hataja në Korçë? Po pikërisht, në qofë se largohet Takeja, do të thotë që Skënderbeu nuk do ketë futbol. Sepse ata elementet di ka 3-4 vjetë që digjen. Po, gjithesi ne nuk urojmë. Dhe them që skuadrat Partizani, Dinamo, Vlora e të gjitha se janë, ka ndërtuar akademi, unë kam qenë pranë tyre dhe them janë më të fituar në këtë drejtim se sa skuadrës Skënderbeu. Pra duhet bërë një punë më e madhe në drejtim të ekipeve të moshave, të niju. Po pikërisht. Edhe një regull i UEFA-s është që të jesh antar i UEFA-s duhet kesh financat garantuara, duhet kesh infrastrukturën moderne dhe cilësinë që presupozon të jenë moshat. Mirë, me që ne do diskutojmë më pas për derbi dhe mos t'u lëmë në pritje për të ati diskutimin, do doja t'u bëja dhe disa pyetje për derbin. Njosa ka deklaruar që dëshiron të fitoj Tirana edhe pse i intereson të fitoj Partizani në fakt. Si e komentoni këtë gjë? Apo thjesht deklarat mediatike? Është më tepër e hiperbolizuar në për mediat e shkruar dhe vizive, por unë do të isha e të mendimit që derbi duhet pregatitur në stërvitje. Dhe aji që do të pregatitet më mirë në stërvitje, do të jetë akoa më afër fitimit këti derbi. Ju keni ndonjë preferencë, Zoti Kaqi? Unë... Apo për e skotu? Preferencë kështu, unë jam jasaj që duhet shikoj futbol të bukur, duhet shikoj lojtarë që lëvizin në fush, ati spektakli të bukur që pregatit e vozëria e të dy kampeve, duhet të demonstrohet atje. Jo si derbi parë mua nuk më pëlqeu, entuziasmi publikët ishte shumë i zjarë, pregatitjet ishin shumë të mira, kurse futbolistët ecni në fush. Pra, nuk është e keni ngelur shumë të knaqur nga ana futbolistike me derbet e kaluara? Me derbin e kaluar, Partizani e Tirana, pavarësisht se fitoi Partizani, po nuk isha i knaqur. Dhe në qovë se do tjetë një ndeshe e tilë, në më dhe, jo unë që nuk do të knaqen, po dhe zotërin që janë atje dhe publiku nuk do të... Sepse gjithë kjo propagandë që po bëhet nga ju, duhet i injeksoj këta futbolistë, për një paraqitje sa më dinjitoze.
Me gjitha të kam ushtypen që në këtë pikë të kampionatit vlen më shumë 3 pikët, zoti Kaçi, se sa spektakli në fush. Po, pikërisht. Pikërisht për ju, kurse për ne, duajmë që të shikojmë spektakli. Po, për shijuesit e futbolit sigurisht duhet edhe loja e bukur. Spektakli të tërësh. Mirë, zoti Kaçi, unë ju falenderoj që keni qenë në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga studioja jonë e Korçës. Faleminderit ju dhe respekt. Dhe shpresoj të shohim sërish, pse jo këtu në studion e Tiranës. Faleminderit edhe kolegu ton Romeo Xhinxhifi. Faleminderit Romeo. Natën e mirë. Natën e mirë, faleminderit. Të flasim pak, e mbyllim diskutimin me Skënderbeun, nuk e di, kishe dëshirë të shtoje diçka Kosta apo? Ja. Më bën veshët. Okej, të flasim pak për Kuksin, me që kemi edhe Shametin në studio. Sa e vështirë ishte që të luanit përpara tifozërisë kuksiane pas humbjes me Skënderbeun? Po kjo ishte një nga arsyet që kemi pasur një farë ngërçi pjesën e parë të ekipit në lojën kundër Apollonisë, sepse dihet që ata janë të zhgënjur për mos realizimin e objektivit kryesor që ka pas klubi për fitimin e titullit kampion. Po që tifozat bëjnë një thirrje nga kjo studio që duhet jenë pak më shumë koshien që futbolli kështu i ka gjërat, humbasin, fitojmë, i arrim objektivat, nuk i arrim, por në fund të fundit ne jemi brenda një objektivi madhor që prapë është Kupa e Shqipërisë, jemi në finalit të Kupës. Vërtet nuk arritëm dot titullin kampion, por besoj se duhet të japim maksimumin këto 3 ndeshje që të arrijmë të pak në zonën evropiane. Dhe shpresoj që shkallët e stadiumit që ishin në një farë mënyrë bosh ndeshje me Apollonin të mbushen ndeshje në vijim. Ja, mirë, duke se ku po përsëritej historia me Apollonin, të pak të në pjesën e parë. Është vërtet, Apollonia ka qenë një skuadra që nga ka marrë, do me thënë, kemi umbur 4 pikë. Dhe besoj se është nga skuadrat që kemi pasur edhe një minus të madh pikësh për të arritur objektivin kryesor. Po që e rëndësishme është që ne fituam, u rikthye në një farë mënyrë qetësia, sepse kjo javë ka qenë çike vështirë për gjithë ekipin, sepse janë ndryshuar edhe trajnerët siç dihet në mediat, secili trajner ka mentalitetin e tij të punuarit dhe sa të implementohet në ekip do jetë çik e vështirë, po që janë gati 25 ditë apo 1 muaj që duhet t'japim gjithë maksimumin. Okej. Ylli Hoxha ka reaguar keq ndaj ndrimit që ka bërë trajneri. Ka ndonjë problem midis ti dhe trajnerit të ri Radanović? Me sa di un tani po shikoj që ka një kështu sa po thoni ju këtë gjest. Sepse s'ka pasur asnjë lloj problemi midis ti dhe edhe midis trajnerit dhe lojtarit. Nuk është bërë ndonjë diskutim. Gjithsesi. Okej. Mirë, duke që nuk ka çështje. Në mesfush apo në mbrojtje, ku ndihesh më mirë? Ma kam bërë shumë herë këtë pyetje, po që unë gjithë kohës kam lodhë që në mbrojtës. Përsi se pjesën më të madhe të kohës të kukësi kam lodhë se edhe mesfushor. Tani, vetëm më mirë ndjej që në mbrojtës. Urdra? Mbrojtës që pëngolla. Kjo është gjë akoma më e mirë për një mbrojtës kur bën gola, por duhet bëjmë më përpara detyrën e tij. Mirë, Fortuzi, duke parë edhe deklaratat që ka bërë presidenti Gjici, nëse Tirana fiton ndaj Partizanit, si mund të pritet transferta e Bardhë Bluve në Kukës? Një javë më vonë. Dy javë. Unë mendoj që Tirana ka para se të shkojë deri te Kukës ka dy sfida shumë të mëdha dhe dihet që Tirana kishte... Varet se si do t'jenë këto sfida, se si do t'jenë rezultatet këto sfida. Pa, pa tjetër. Dihet që Tirana kishte, nga gjithë ekipet kishte kalendarin më të vështirë të patë në fund të kampionatit, pasë përse këshu i kishte Rashorti, dhe kaloj Laçin, tani ka Partizanin e jesër. Mendoj që po të shkoj puna deri në Kukës, pra nëse i merë 6 pikë të plota, kundërrit Partizanin dhe Skënderbeu të javën e ardhshme, pritet që jetë super sfit në Kukës, si pas jush, apo Pa tjetër sepse jo vetëm thjesht pavarësisht se atë shprehje ose dëshirën që mund të ketë presidenti i Kuksit, Kuksi është vetëm valle që tjetë për në Kupat e Europës, pra dhe nuk mund të rrezikojë dot në një ndeshje finale të Kupës që mund të mos marrë pjesë në Kupat e Europës. Por mendoj që nëse Tirana do të jetë ka mundur dy rival, dy ndeshje me Partizanin dhe me Korçën, do të jetë në krye të tabelës dhe do të ketë një moral dhe do të jetë më ndryshe
më ndryshe në një sfidë në Kukës. Pa të shkoj si për të mbrojtur kampionatin ose për të marrë kampionatin, sesa për të tjetë ajo në presion për të që po e para kalon dikush tjetër. Megjithatë unë mendoj që këto dy javë Tirana ka ndeshjen e parë nesër një herë të parë. Nëse do të kalojë ndeshjen e nesërme, fiton Tiranën si qytet, pastaj do të fitojë edhe Shqipërinë mbas kampionatin e Evropës. Mund të ju si mendoni, mund të ndodhë kjo gjë në Kukës? Gjithmonë nëse Tirana shkon me pikë të plota ose është në garë për titull. Unë mendoj që Tirana është një skuadër që edhe me emër edhe me panel që nuk ka frikë nga sfidat. Dhe e ka këtë mentalitet. Nuk është e them se kam qenë te Tirana, por e ka këtë mentalitet. Është mentalitet brenda saj. Dhe mendoj që këto dy ndeshje janë ndeshjet e sezonit për Tiranën. Po e fitoi ato dy, unë them del kampion. Del kampion. Mirë, Gëzdarë Shameti ka qenë gjë i preferuar i juaj edhe i Muçës sezonin e kaluar? Jo, unë kam qenë drejtor teknik dhe nuk kam qenë trajner, po sigurisht që në kohën që kam qenë aty, patim, të më dhenë, Shameti ishte më shumë brënda lojës, sepse edhe nevoja skuadrës dhe gjitha, pastaj ajo që është rëndësishme për mu, është një nga futbolista që unë kam simpati për te. E para e njërë për një, sepse është një futbolist që ka kualitet dhe cilësi, pra ka gjithkohon që me kokull, edhe dyta, unë them që është një djalë që është shëmbull, që di të respektoj, di ta gjykoj vendin ku e ka, pra është një njerëz që mos them lum gryeçe ka. Po nuk e ke zbuluar. Nuk e ke zbuluar. Mirë, ne do të vazhdojmë traditën, do të ndjekim një klip për Yllish Ahmetin, përgatitur nga redaktori i këtij emisioni Elvan Hasani dhe kthehemi përsëri në studio. Yllish e shijove veten? Faleminderit për surprizën, ishte shumë e bukur. Çfarë note i vë sezonit tënd, Ylli? E di që është e vështirë të vlerësosh veten, por përsëri një lloj analize e bën, ëh? Domethënë je i kënaqur, je i pakënaqur, mund të arrish më shumë. Absolutisht, futbollisti duhet nuk vetëm të kënaqet asnjëherë me veten, duhet të shikoj gjithmonë më mirë, çdo ditë duhet të punoj për më mirë. Po besoj që po të ishte kurorëzuar me titullin kampion, ky sezon do ishte shumë i mirë për në aspektin personal. Po që shpresojmë që më vonë të bëjmë diçka akoma më mirë. Okej. Okay. Mirë, do të kemi një rast moviole në këtë moment në ndeshjen midis Kukësit dhe Apollonis. E shohim së bashku. E ka prekur apo jo Zeqiri topin me dorë? Pra është goli i parë i Kukësit. Huça. Me dorë duket? Me dorë duket. Gëzdari. Ka qenë shumë e shpejtë. Vështirë kam me gjykuar. Ashtu si në lojë topi.
do të kisha dashur të kisha marrë. Se u hap dorë. Është edhe pamja e largët, në fakt është pak e vështirë të dallohet. Po është hap dorë, shikon dorë. Duke pa edhe protestën e edhe lojtarëve të Fierit duket se do ketë një prekje. Shikon dorë, nëse Topi do shkonte në gjoks direkt ai s'kishte pse hapte dorën. A disa ka hap dorën, domethënë ka kapur. Po shikosh, dhe po shikosh edhe reagimin e lojtarit të Kuksit. Bën një lëvizje kështu sikur po ikën Topi, apo ta kishte përpara këtë kontroll. Po shikosh ja një çikon. Në momentin ka një lloj ja Opa, ka ndalu me dorë. Duket që na dinamika e lëvizjes. Megjithatë është e shpejt. Kur vjen Topi drejt gjoksit është normale që duart do vinë këtu. Vetëm. Jo, jo. Tani ai u diskutua edhe atje në lojë. Shive. Tani ato s'jam pamje, kështu që mund të themi diçka. Biti ka qenë krau tjetër. Mendoj që gjyqtari tha që nuk ka kapur tu. Asansori mundet, nëse. Gjyqtari ka qenë krau tjetër. Ka qenë pra, e ka me shpinë dhe nuk e ka parë. S'ka parë. Ok, mirë, Kosta, nëse fiton Kuksi Kupën e Shqipërisë, mund të quhet një sezon i dështuar? Jo, as pak. Kuksi është një skuadër relativisht e re akoma, nuk është skuadër, thonim si Tirana, Partizani apo edhe Skënderbeu që ka disa vite, është një skuadër që padyshim çdo vit lufton për trofe dhe është një ëndër për qytetin e Kuksit që ta fitoj këtë, të fitoj Kupën e Shqipërisë, Kupën e Republikës. Edhe vjet ka që nuk ka mundur dot. Që ta fitoj kështu që mendoj do të jetë shumë i suksesshëm kjo trofe, nëse do të arrit ta marrë, domethënë gjithmonë. Nxitoi Gjitsi që i largoi Shaqerin sipas teje. Për mendimin tim është nxituar. Duhet u lënë kohë, duhet u lënë kohë trajnerëve. Jo vetëm rastin e Shaqerit, por duhet u lënë shumë kohë. Ja, siç ka për shembull Josa disa vite që po punon ke Skënderbeu, po punon stabil, ka patur disa ndeshje që është mundur. Unë jam që duhet t'i lej kohë. Nuk është, tash kjo hikja nuk është problemi i kohës. Për mua, gabimi është që, sepse i mos kohës, tash ti heq një trajner për 4 neshje, edhe vej një tjetër, pra i është mos kohë e atit që do t'vi. Pra, mund t'a kishte hequr, por jo tash ti. Marron të kampionatit dhe marron. Unë jam në qoftë, sepse një trajner që ka ardhur, edhe ky që ka ardhur, që ka një javë apo 10 ditë apo 2 javë përpara ka ardhur, ka qenë në skuadër. Pra nuk mundet, jo, gjithë do të them që kampionati merret edhe me trajner me eksperiencë, edhe për këto dy ndeshje duhet trajner. Natyrisht, po unë them që nëse do të fitonte. Ajo që kemi folur përpara. Nëse do të fitonte kupën, po nëse do të fitonte kupën. Ajo që kemi folur përpara them, edhe trajneri sepse Kuksi dihet që do shkonte rrot me rrot deri në fund. Trajneri për to dy trajnerët e fundit merret. Mirë. Dakor, jo, unë mendimi im është ky. Edhe unë jam dakord me atë me Mondën që trajneri duhet të rritet deri në fund. Unë jam me këtë mendimi që trajneri duhet unë mendoj që duhet ta lëm 2-3 vjet trajnerin punoj. Duhet punoj 2-3 vjet. Një trajner kushdo qoftë, jo ky, jo Shaqiri, po kushdo trajner që merr ekipin duhet ta lësh 2-3 vjet. Pse do ta hiqësh që në momentin e parë? Sa ta mësoj futbollin. Me këtë jam unë. Prit mësoj herë. Me këtë jam unë. Me këtë ide jam unë. Po me sa duket ka patur ndoshta kohë zot i Gjitsi, ëh, sepse është viti i tretë që nuk arrin objektivin e kësaj shpresë. Vetëm atë tek kryesuesit po kampionati nuk e merr dot. Se ishte, po kur un kam qenë në Korçë kur me Muçi që hoqën atëherë. Kam qenë në një ndeshje që ishte ndeshje. Sa kishin filluar atëherë këto kohë? Jo, më po edhe ky tani. Po edhe ky si vjet ka qenë. Sa kishin filluar? Edhe ky si vjet ka qenë. Po që të sanaj, fal. Po nuk e dini vetë për ne po them, sa kishin filluar, ishte vite para. Po ti lësh 2-3 vite. Pastaj e mësuan që trajneri do të ftet gjithmonë. Sezone. Ta lësh pak të 2 sezone. S'po them 3, po pak të 2 sezone. Ndërto skuadrën. Të punoj. Jo, si vjet thyr rekord gjithë më pas. Po, nuk po që 3-1 o që vetëm. Një. Edhe unë. E mbyllim këtë diskutim. Dhe ndërtohet gjithë, kam qenë. Un kam vënë një bazë çimi me Gjitsin që un kam thënë që që do të kush të fitoj kampionatin dhe që po mdel dhe Gjitsi ka thënë një kam frikë një skuadër tjetër që nuk i ka dalë. Kështu që nuk i ka dalë. Mirë, në rregull. Me këto me ekuacione nuk i kurthej. Jo, okay, Sheo. Ai ka thënë që fillim ai vetëm Korçës dhe kampion. Atë ka shpreh që në intervistat e para. Mirë, mos e merrem me këtë pjesë. Atë ka pas midis Kuksit edhe Laçit, nga ajo që ke parë në fushën e lojës. Kush mund ta fitoj Kupën e Republikës sipas jush? Asgjë nuk mund flitet për një finale. Një ndeshje është, një është finale, kështu që një gabim i vogël të nxjerr nga loja. Të penalizoj. Pra, të dyja kanë finale. Gjasa të finale është gjithmonë të dyja skuadrat mira, dhe Laçi është skuadër shumë e mirë.
Prindit okay, lakuit e kohë kuksit. Mirë do të flasim edhe për Laçin më tej, po fillimisht do të shkëputemi për një hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe më pas do të kthehemi përsëri në studio për diskutuar